si mund ta fitojmë kënaqësinë e Zotit xhaleshanuhu? E para dhe është piknisja e gjithçkaje. Shkaku i dytë me cilin fitohet kënaqësia e Zotit xhaleshanuhu. E treta, shkaku i katërt, fjala e mirë ndaj njerëzve. Fjala e mirë që del nga zemra dhe hyn në zemra dhe i kënaq zemrat e krijesave është prej shkaqeve që fitohet kënaqësia e Allahut xhaleshanuhu. Thot Bilal ibn Haritha: inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah fa yaktubu Allahu biha ridwanahu ila yawm al-qiyamah. Ka për njerëzve thot që flasin, kam dëgjuar profetin alayhi salatu wassalam, që flasin fjalë të cilat janë prej gjërave që e kënaqin Allahu xhaleshanuhu, janë fjalë të bukura që edhe Zoti kënaqet prej tyre. E do të vazhdojnë të flasin fjalën e mirë që e kënaq Zotin derisa Allahu xhaleshanuhu do t'i shkruaj kënaqësinë e tij, pra deri në ditën e Kiametit, deri në ditën që do takojë Allahun xhaleshanuhu. E pesta dhe e fundit për këtë hutbë, se shkaqet janë shumëta, por këto më kryesore, është respekti dhe kujdesi ndaj prindit. Thot profeti alayhi salatu wassalam: ridallahi fi ridal walidain musaharoni. Kënaqësia Allahu xhaleshanuhu është tek kënaqësia e prindit. Hidrimi i Zotit është tek hidrimi i prindit. Prandaj ushqeni veten tuaj me shkaqet e mira për të fituar kënaqësinë e Allahut xhaleshanuhu. Fitoni kënaqësinë e Zotit xhaleshanuhu, të jetoni si njerëz të mirë këtë jetë dhe dalim të fituar ditën që do të dalim përpara Allahut xhaleshanuhu. Luma i cili ecën mbi sipërfaqen e tokës me kënaqësinë e Zotit që e ka në zemër edhe në shpirtin e tij.